tri fotografi, tri histori. Të shohim cilat janë fotografitë për zgjedhurat, cilat janë histori. Atëherë, tri fotografi që i kam përzgjedhë sot, lidhen me këtë periudhë me festat e fundvitit, që sa të vinë festat e fundvitit, momentet që mbi në dërmendjen dhe t'i tregoj për mes këtyre tri fotografive. Fotografia e parë, e cila po shfaqet tash, unë fal kolegjit AB, kam pas mundësin të shijoj një anën prej eksperiencave më të mira të jetës tënde deri tash. Kam fitu mundësin për me shku me i vazhdu studimet në Norvegji për master në Universitetin NLA Media Oxkollën. Kjo ka qenë dita e pare paraqitjes tëm bashkë me kolegët e tjerë prej vendeve të ndryshme të botës. Fotografia po kalzon shumë, ju më kanë shumë e lodhne prej udhës direkt në universitet. Jam nisë me menime pak negative së thëjsha ku jëmë të shku, jam veç vetë, thëjsha jëmë të shku. Në para prakesh kisha bo ulumtime ku jëmë të shku, po thëjsha jëmë të shku me naj universitet madhë, Norvegji. Edhe shkova, edhe pa dosh me i bo reklam, realisht, po kur shkova në universitetin NLA, e pash që bëja është tri herë ma e madhe se kjo dhe thash erës, kje mirë. Po qoftë, ishte eksperiencë e bukur e jote që... Ishte eksperienca ma e mire jetës të më dejtash, ku mjoftë shumë kultura, ku mjoftë shumë njerëz, më kam bo për shtypje shumë kultura që i kom njoftë, kultura aziatike, kam njoftë kultura prej njerëzve nga Uganda, nga Ghana, edhe po ajo që më ka bo për shtypje sa i përket sistemit, arsimit edhe edukimit është që na nuk dalojmë. Sinqeresht, jemi shumë njajt me këta që mësoj njasht, me universitetet e tjera, kur gjo une nuk më pas dalem prej AAB-s edhe prej NLA-tje ku më studiu jasht. Do më thonë, ligjëratat e njëta, kurikula e njëtë, infrastruktura në AAB shumë e mirë se sa ajo që ku më pas. Atje, po, sinqeresht, i falenderona shumë kolegjit AAB që ma ka mësu me përjetu një eksperiencë t'ilë. Edhe për krej studenta që jënë të mpo atash, unë ju bëjthirje që mu paracit sa ma shumë në universitetet e tjera të botës, po të e pas parasysh një gjo. Që kur të nisemi prej këto, na përvesh pasaportës të Kosovës, e marim edhe Kosovën me vete. Atje jemi ambasador të pa akreditum dë venit tonë. Atje e paracesëm jo veç institucionin me cilin kemi shku, po e paracesëm edhe krejtë Kosovën. Mi u tregu atje njerëzve se sa e mirë është Kosova edhe se sa shumë e dojmë Kosovën na. Kur jam shku, ka pas shumë para gjykime. Se unë jam ka në një qytet Kristiansand, ka qenë krejt krishterë, kam pas shumë shoke, shoqe prej Iranit, cilët e kanë muhu vetën që janë musliman. Unë se kam muhu asë njëherë, kam tregu që jam fetare, kam tregu që jam muslimane, edhe për një moment me një shok të Kolumbis po bisedonim për muzikat, për veshjet, edhe po thot, apo mi tregon do kong, do muzikat cilat ju i keni atje, përveç këtyre kongve tonat, vjetra patriotike, pja tregoj edhe këto që janë pak më në trend, në atë koja tregoj isha era i strefin. Edhe reagimi ti me njerë shumë ka qenë, që isha guzoni me dalju që shtu në televizora? Isha po e pse? Po të jeni musliman. Po isha e qakolidhe që i na musliman. Po dhe ke Kosova, na konsideroheshin Arabi. Në bastë aty në qka ju këshin thonë Kosovar që janë kam para me që i kanë taku. Oke, kalem në fotografinë e dytë. Fotografia e dytë lidhet me atë eksperiencën tem të parë që e këmë pasë. Unë këmë jetu me një apartment ku kemi qenë 15 persona prej shumë vendet ndryshmet botës, edhe natën mblidheshim edhe bisedonim për vendet tona. Edhe vikend e kemi pasë si tradit me shku me ble gjana ushimore për me kalu komplet javën. Edhe kur shkonim, mblidheshim bashkë edhe shkonim edhe si cili kur ofroshim para produkteve, thonin, ky prodhote na, ky prodhote këta, ky është produktive një tem, edhe unë të ullumtu pesho Golden Eagle. Ash ka dalë së dhe unë e kom diqka, pe marë Golden Eagle, edhe ata më thëshin, qysh Kosova ka që vogël në hartë, kur e këshërshin, edhe pesho anë që ky është produktive një tem.
të ishin qysh prej një Kosove ka shdvogl me dalë produktet marë Norvegjia, dhe isha po i ki edhe në Amerikë. Edhe kër u ktheva në Kosovë, filova me punu edhe me virusin, po ulemi edhe pe pja të regoj eksperiencat e mija. Edhe tu bisedu, vendosëm me fillu një projekt, i cilë është projekti jam i zemrës, është bizneset merëzën që transmitohet natëve, edhe i përkushtohet 100% produkteve vendore. Realisht, me të kanë drejten, edhe unë jëmë kanë shumë paragjykuse në fillim. Jëmë kanë paragjykuse për prodhimet vendore, jëmë kanë paragjykuse për cilësin, për vendet se ku prodhohen, po kur ja kemi fillu me omar me projekt, kur kemi fillu me indjek linjat e prodhimit, që shprodhohen, zemra malë më botë, kur shkoj edhe isha produst, isha fabrikat edhe i provoj prodhimet vendore. Edhe është projekt që unë realizoj me shumë qef edhe që më bën krenare kur flasë për ta. Faleminderit shumë. Kalojmë tek fotografia e fundit. Okej. Fotografia e tretë më lidhet shumë me festat e fundvitit. Në fotografinë e tretë jam unë me shpirtin e shpirtit tem. Gjithmonë festat e fundvitit i kemi festu bashkë me tetën tem. Pështezja jam. Edhe viti 2019, kjo është fotografia kujtimi më i mirë i jetës tem, është kujtimi që unë e çmoj, po është edhe kujtimi i fundit. Viti 2019 ka qenë viti kur e kemi festu vitin e ri bashkë, edhe fjalët prej saj kanë qenë urime viti i ri që ka jenë, prishëm edhe shumë tjera, edhe fatkeqësisht mas 20 ditë ajo është kanë ndru jetë. Edhe... Më falni për emocionet. Arsia pse ku më përzgjedh këtë fotografi është që na realisht jetojmë një jetë shumë të shkurtë. Edhe sot fatkeqësisht na nuk flasim me njëri tjetrin për gjana kot. Nuk flasim me njëri tjetrin, nuk shihemi, nuk dalim, kemi probleme në familje për gjana kot. Edhe harrojmë që kjo botë është kalimtare. Besom një që ka me orë një moment kër ki me thonë vishtë janë isha erën, ma shumë s'kësha dashtë. Prandaj, unë vishtë kësha dashtë me thonë që dhurani dashni, do nësa ma shumë njëni tjetërin, sa i keni personat ofër. Faleminderit shumë, Erza. Faleminderit. Tri këto histori dhe bëhu e fort, sigurisht në emocionove të gjithve. Dal nga dal, ne mritëm në fund. Në Libero gjithmonë në ndodhë të kemi thyrje të tila emocionale. Nga gëzimi, tek lotët e gëzimit, apo tek lotët e përkujtimit për personat e dashur cilët ose i kemi në vështërsi, ose nuk i kemi në botë. Veç edhe diçka se kjo foto përveç emocioneve të mërzis që mjep edhe emocione shumë të mira, së është dita kur une kam kurorzu dashnin të me fejes me një person shumë të mrekullushëm.